një shok të ri. Unë s'kam pa një ri ka gjatë sa kë, që nga më gjatë se sa mua. Le të futemi brenda. Më mbiqe. Qa Legos. Wow, kjo qenë ka Legos shumë e bukur me Star Wars dhe shikoj sa e madhe. Kjo qenë ka si ato, snajperat. Këtu pas ka gjithë rrisht me Lego teknik. Këto Lego janë vetë me mekanizm që punoj vetë. Gjithë një shok të vogël. Sputera. Pas keni dhe biciklet për ju gjithë që doni bicikletat. Uhim edhe një princesh. Tu janë lodrat dhe kukullat më të bukura. Hajde hipim. Shtëpia e Lodrave, si që shikoni, është gigante. Ka lodra për të gjithë, për çunat, për vajzat, për bebet, për të gjithë fëmijët. Kjo pas ka shumë Lego, por nuk di këtë gjithë, por më shumë për shtypje, po më bën. Kjo Lego këtu. Shikoni. Dhe si që shikoni, kjo është një Lego kreator 3-in-1. Ibi e ka një anije kozmike, një raket dhe një shtëpi hapsinore. Kjo Lego është me hapsir. Dhe si që shikoni, kjo është Lego e preferuar që kam. Dhe ne do vazhdojmë të montojmë Legon. Le të fillojmë të montojmë Legon. Se që shikoni ne imi ullë në një tavullin speciali, kjo është për Lego, kjo është plastike, dhe Lego në do hedhën të kapësira këtu. Sot në kanë ardhur dy shokë të rinj, si kjo është? Marini. Po, e jona. Si të shikoni, kjo ishte Lego shumë e lodhshme dhe ne kemi arritur deri te fundi gjysmës, pra shikoni. Jam avion i Transformers Shoptimus Prime. What? Sa turp ke sërë në ta? Jo! Jo! Ide shumë koneksi që montuam bashkë në shtëpinë e lodrave këtë Lego, bidezi në këtë tavolinë në Legos, dhe u kënaqe shumë, miru pashin dhe shihemi në serin tjetër.